Edhe një porosi para se me përfundu dy, po ta qef pikë kësaj xhamie në emrin tim dhe në emrin e krejt xhematit tim dhe dashamirëve të kësaj xhamie, M'ia me i thanë Mërgim Mavrajt, i cili s'ka pranu mbishkrimin mbi fanellën e birrës, Hallall të qoftë buka me kore që bin veç në tokën arbnore. Qëto me e thonë, hallall i qoftë buka arbnore që bin në tokën ose hallall i qoftë buka me kore që bin në tokën arbnore. Allah e shpërbleftë. Kudo që është muslimoni, minator, me konë, duhet me konë minator i mirë. Polic, me konë polic i mirë. Futboller, futboller i mirë, kudo që të jesh, të jesh hakikat, besimtar, syni mos tremet se Zotin e ki me veti. Kur je me Zotin, nuk o gajle që s'o tjetërkush me ty. Se Allah është me ty, i vetëm i cili ka me të mjaftu. Allahu i rujtë e qoftë faqebardhë.